hipnoz, përshërim bronkiti dhe lirim të kanaleve të frymës. Merë frymë thellë, mbaje frymën dhe liro frymën nga dalë. Me çdo frymarrje, zbutet çdo shtrëngim që ke në trup. Relakso trupin aq mirë sa mundesh. Tani relakso muskujt e syve. Relaksoj aq shumë sa që për momentin s'mund t'i hapësh. Qëllimi jonë është t'i mbash mbyllur gjatë kësaj hipnoze që të arrim rezultatin e duhur. Edhe një herë, relakso muskujt e syve. Merë këtë relaksim dhe shpërndaje në krejt trupin tënd. Relaksohu. Testo tani sytë, vereje se s'duan të hapen, duan thjesht të relaksohen. Sytë mbesin të relaksuar. Shpërndaje në krejt trupin tënd relaksimin që e ke krijuar rreth muskujve të syve. Le të rrjedh i njëjti kualitet i relaksimit në krejt trupin tënd, nga koka e deri te majat e kishtave të këmbëve. Shumë mirë. Tani do hym edhe më thellë në relaksim. Të lutëm hapi sytë dhe mbylli përsëri. Dhe sa po i mbyll sytë, hy në relaksim 10 herë më shumë. Ti duhet thjesht të lejosh që trupi yt të relaksohet 10 herë më shumë. Ndjeje relaksimin që rrjedh në krejt trupin tënd në çdo muskul të trupit. Paramendo se je i mbështjellur në një batani të butë, të mirë dhe ndihesh shumë rehat. Përdore fuqinë e imagjinatës dhe ndjeje vizualizimin që po krijojmë. Ti mund të hysh edhe më thellë në relaksim. Thjesht lëshohu edhe më shumë, edhe më thellë. Do të lutesh edhe një herë ti hapësh sytë. Edhe një herë hapi dhe mbylli sytë. Dhe hyr edhe më thellë në relaksim. Sa më thellë hyn në relaksim, aq më mirë ndihesh. Shumë mirë. Tani ti e ke relaksuar komplet trupin. Dua ta dish se ekzistojnë dy mënyra të relaksimit. Relaksimi trupit
dhe mendjes. Tani do relaksojmë mendjen. Ti ja ke vërtetuar vetës se mund të relaksosh trupin. Tani me lejo të tregoj se si të relaksosh mendjen, e cila është shumë më lehtë. Tani do të numrojmë së bashku. Ti mos e thuaj me zë thjesht me zërin tënd të mbrendshëm. Me çdo numër, hyn edhe më thellë në relaksim. Do numrosh nga 100 e poshtë me çdo numër që mendon të relaksosh mendjen 2 herë më shumë. Kur të vish tek numri 98, do jesh aq i relaksuar sa që numrat e tjerë do jenë me rëndësi. S'do të mendosh a ka më shumë, të jesh të lëshohesh. Këtë mund të bësh vetëm ti, numrat do të zhduken nëse ti donë. Fillo me mendimin se do të ndohë kështu. Mendo tani numrin 100 dhe të fisho relaksimin e mendjes tënde. Lejo të zhduken, hyrë më thellë edhe më thellë në relaksim. Dy fisho relaksimin dhe tani numra do të zhduken nëse ti don. Shko thellë edhe më thellë në relaksim. Ti mund ta bësh. Lejoj të zhduken, të shkojnë. Le të ndodhë tani dhe të hynë thellë e më thellë në relaksim. Ti mund ta dëgjosh ndoshta edhe ndonjë zhurmë nga jashtë. Dhe mund të shëndrosh në një sinjal që çka do që të qënë të ndimon të hysh edhe më thejë në relaksim. Lejo që fjalet e mija të ndihmojnë të ndodhë shërimi. Energjia dhe frekuencat e zëritim të hynë thejë në ty dhe të jenë sinjal shërimi. Sa herë merë frymë, merë oksigen, ajër të pastër dhe me lirim të frymës, relakson çdo shtrëngim apo pengesë që ke në trupin tënd. Tani unë do filloj të numroj dhe lejo që mendi të relaksohet e të hyj edhe më thellë në relaksim. Lejo të ndodhë. 1. Thellë i relaksuar. 2. Më thellë e më thellë. 3. Shumë mirë. 4. Hala më thellë. 5. Hyrë më thellë në relaksim, ku trupi shërohet. 6. Edhe më thellë. Kështu është mirë. 7. Me çdo frymarrje të thellë, me çdo rrahje të zemrës, me çdo fjalë që them, ti hynë me thellë në relaksim. Shio këtë ndjenjë të relaksimit total dhe shumë të thellë. Shioje këtë ndjenjë që ke kriju në trupin tëndë. Lejo të ndodhë shërimi.
Tani flas me ndërdijen tënde. Koncentrohu të kanalet e frymës dhe tek mushkrit. Tani polirohen komplet kanalet e frymës dhe oksigjeni futet lirshëm dhe pastron mushkrit. Ndjeje ajrin e pastër shërues që hynë në mushkri. Çdo qelizë e mushkrive merr sinjalin e ri, shërim total. Mushkrit marrin mjaftueshëm oksigjen, ndjeje lirinë dhe ndjej shërimin. Tani merr frymë thellë dhe liro frymën. Një dritë shëruese hyn përmes kanaleve të frymës dhe kalon në mushkëri. Mendoje ti se çfarë ngjyre është drita që kalon në çdo qelizë dhe ndjeje shërimin, lirinë e frymës, pastërtinë. Qelizat imunitare kalojnë në pjesën që më nevojitet dhe ndihmojnë në shërim. Ndjej shërimin. Marr frymë lirshëm dhe plot jetë. Përmes lirimit të frymës, nxjerr të gjitha infeksionet dhe liroj kanalet e frymës dhe mushkërit. Besoj fuqishëm në veçërimin e trupit. Ndërdia ime punon 24 orë që të shëroj trupin tim. E ndjej fuqishëm shërimin. Ndërdia ime merr gjitha këto sugjerime, ashtu si unë po i paramendoj. Ndjej lehtësi të kanalet e frymës, tek mushkërit. Marr frymë lirshëm. Jam i shëruar. Marr frymë lirshëm. Jam i shëruar. Qelizat imunitare kalojnë në pjesën që tani më nevojitet. Jam i shëruar. Jam i shëruar. Marr frymë lirshëm dhe plot jetë. Faleminderit për shërimin. Faleminderit për shërimin. Faleminderit për shërimin. Faleminderit shërimin. Marr frymë lirshëm.